Mos harro se Ramazan e kalum, ja pa të dhonë një besë Allahu të tjë dhe tjë dhe tjë. E ke dhonë një besë. Do pika i pa të vendosë atje para në Ramazan, për s'ke pa mujtë një mri, mund me kohën i mirë. Apo, edhe kur ka kalu Ramazani, ja ke dhonë Allahu të besë, se kur vjen të tjë në kam i kryo. Që Ramazan, që i takim, i zbatimit të premtimit që pa të dhonë Allahu të me kohën me mirë, është të ardhë, ki kujdes prapë. A ke thonë vetë që i kemi kohën me mirë? A ke thonë? Gjdo kush për një kur ka kalu Ramazani, kur arë Bajrami, i në gëzu për të punë, për ka thonë që si të vjen i arshmi, inshallah, që erë, që i arshmi që ja ka petun besin Allahut, se në qëto komendruhëni, që i erë, dhe pëtën. Pregaditu për të që fjallin në vend që ja ka petun zotit të jepëtën. Që ka që pëtën me thonë? Qatë fjallin që ja ke dhun zotit, që unë si, veç mos artë kut Ramazani, unë e këmë që në vend, bënë gati me që në vend, se që erë vend, jepëtën. A dinë so kanë metë për udhe, s'kanë minë Ramazan me dalë, për me qënë dhejnë fjallin ty Allah për ta mundësën. E dinë, ka plët që i kanë Allah të veç të mësat Ramazan jashëm, edhe i ka marë Allah për udhe aftën. Se o ka mundësu Allah që t'ja lojnë bosh në Ramazan jashëm, ty si duke dhe me ta mundësu Allah për azirë. Në kjo ndërë në veti. Kjo është privilegj në veti. Privilegj në veti. Allahu Gjelle wa Ala nuk i ka barë shkërkujt për me afatizu kur dënë dikush mund reqë. Por në qovë se, manën me mirë këtë regullë. Allahu Azze wa Gjell nuk ja ka barë shkërkujt për me ashtu jetën derin kohën që njëre e ka caktu më përmirësu. Nuk ja ka barë që. Por në qovë se të shtyjnë deri kur ke dashti, dhjesët ka në rrushëm apëta. Dhjesët ka në rrushëm. Ka mujtë me të marë para 5 mujve. Që kështë pas me i thonë? Kusht ka, kusht, pse ke libo përmirësu në Ramazan? A këpo shku në dikuna? Të naraj kur dënë. Por në qovë se Allahu Gjelle wa Ala t'jap jetë deri në kohën kur ti ke zgjedhë mundreqë, atër dije se përrisi e madhe ke huna përmë.